Qeveria e Luksemburgut pas investimeve që ka bërë në fazën e partë të qendrës emergjente në spitalin rajonal të Prizrenit, ndërka që sot në këtë spital me drejturin e spitalit dhe me drejturin Afrim Avdaj dhe stafin tjetër udheqës të spitalit të kuan zyrtar të agjensisë për zhvillimin Lux Develop për të filluar dhe fazën e dytë të ndimës për spitalin rajonal të këti qyteti. Pas një takimi të frytshëm dhe me mirëbesim të plot dhe pas sukseseve të drejtashme të këtij bashkëpunimi, drejtori i Spitalit Rajonal në Prizren, doktor Afrim Avdaj, ka theksuar se ky bashkëpunim shpresojmë se do të jetë në interesin e vetë Spitalit Rajonal që ende po vazhdon të bëjë përmirësimin e secilës performancë dhe të ritrajnojë në aspektin profesional secilin nga mjekët, po kështu edhe infermierët. Po sot kishim realisht dy takime nga Qeveria e Luksemburgut. Dhe kjo takimi i fundit ishte takimi i përfasuse për investime ndërkombëtare nga Qeveria e Luksemburgut dhe ata u zotuan se do të vazhdojnë me investime në spitalin tonë. Është projekti dytë i cili është në fazën e fillimit të implementimit dhe ne u dakorduam për fazat të cilat do të pasojnë deri në implementim. Në fazën e dytë bie që në rend të parë të investohet në zgjerimin e sistemit të informimit shëndetësor në të gjithë sektorët, në trajnimin e gjithë stafit të spitalit, i cili përmes këtij sistemi më pasaj do të bëhet e dytur puna e secilit punonjës, do të identifikohet në tërësi puna ditore, javore, mujore dhe vjetore, i cili do të jetë si parakusht për një performancë reale për çdo punonjës. Dhe e dyta që është gjithashtu e rëndësishme është trajnimi i stafit i niveleve edhe profesionale edhe akademike që është përgjithësi e këtij projekti të Qeverisë së Luksemburgut. Takimi sot të mishte në frymin e një bashkëpunimi profesional dhe pas takimit me udhëheqësit e këtij spitali natyrisht janë dakorduar që në të ardhmen e shpejtë të rifillojnë edhe renovimet e nevojshme për këtë spital.